mund të evitoj këtë situatë. E dim pra se si rodhi pse u bë thirrja e Serbisë për t'u larguar nga institucionet e fatimitarkat. A mund qeveria e Kosovës sot kurti ta menaxhon të ndryshë këtë situatë? Por mendoj që e kam thënë edhe në disa studie tjera dhe po e forcoj vazhdimisht që vendimi imitar ka është vendim i lehtëshëm, ne kemi përkrahur si parti politike, është legal i bazuar në kushtetutë. Mirë, por mendoj që strategjikisht ka qenë jo i menduar mirë. Po e flas për faktin që e dini me të zoti Escobar ka rukuar shtyrin e këtij vendimi, nuk e ka kontestuar askush, as nga faktori ndërkombëtar, domthonë të gjithë kanë thënë se Kosova ka të drejtë, mirë po kanë kërkuar një periudhë kohore të shtyhet 10 muaj dhe gjatë kësaj periudhe kohore të flitet për marrëveshjen e përgjithshme, për marrëveshjen finale që ka pas, që do ta ketë ndoshta edhe jo ndoshta, por që do ta ketë edhe njërin reciproke. Dhe normalisht që tash kur flasim për torga, që janë çështje këtë teknike dhe për marrëveshjen e përgjithshme, unë mendoj që është dashur të ndëgjohet këshilla dhe kërkesa e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kuptohet që në kuadër të marrëveshjes mund të rregullohet edhe çështja e torgave, e cila prapo e përsëris nuk është ndonjë gjë komunitare sa e rëndësishme. Tash ka ndodhur situata. Mirë, po mendoj që kena rënë një gras bukur të përgatitur mirë nga presidenti Vučić. Ju e dini që pas procesit të Berlinit patëm disa deklarata të presidentit të Serbisë dhe ministrit të tyre të jashtëm në raport me planin franko-gjerman, që ata patën shumë rezerva në vërejtje në raport me këtë plan. Mirë, po ashtu patëm disa deklarata të presidentit Serbisë për ndryshim tektonik të politikës në raport me Kosovën, dhe ata e shfryzuan mjaft mirë, mençur, tër komunitetin sërb në pjesën veriore, që ata të tërhiqen nga institucionet në mirë të qetë, pa zhurmë, pa incidente, dhe mendoj që këtë fakt do ta përdorin tash edhe si kërkesë për kthimin e tyre në institucione, pa si kërkesë për themelimin e asociacionit, dhe po ashtu për tërhiqen e vendimin mbi torkat. Mendoj që presidenti i Serbisë i gjetur në situatën e presionit për shkak të sanksioneve me Rusinë, më vërtet ka vendosur mëshëm dhe tash Kosova është në një grosk e cila duhet menaxhohet, po duhet menaxhohet mendoj unë politikisht e jo me polici. Realisht është problemi shkaktuar nga politika dhe mendoj që duhet zgjidhet nga politika. Tani çfarë ndodh zoti Çala nëse më nisni një ndonton në mesnatë qeveria e Kosovës, ashtu nëse kryeministri Urdi nuk tërhiqet përkundër thirrjeve, edhe sot ambasadori Hovenier ka thënë se çopat nuk duhet të jepen.